kemi edhe një moment i cili na çon jashtë parlamentit, duket se ka patur një debat mes Valterit e Gjiknurit. Ne kemi pamjet në këtë moment në ekran, diçka diskutojmë për disa minuta dhe sipas informacioneve që ne kemi, Valteri ka tentuar të qelojë zotin Gjiknuri. Një situatë që ne do të sqarojmë, ato diskutojnë pra për disa minuta së bashku, ja ku shohim nëpërmjet pamjeve. Ndërkohë kemi edhe Klesiana Omerin nga ana tjetër. Klesiana? Aida, përveç tensionit që është krijuar në sallën e seancës plenare, edhe jashtë Kuvendit të Shqipërisë pati një moment tensioni mes deputetit Partisë Socialiste Damian Gjiknuri, por edhe deputetit opozitës parlamentare Halit Valteri. Në fakt nga pamjet që pam ishte zoti Valteri ai që fillimisht kërkoi që zoti Gjiknuri të ndalonte për të sqaruar diçka, por gjatë diskutimit që në fakt ishte e pamundur për të dëgjuar nga mediat, pati një moment tensioni. Duket se janë pra me diskutojnë me me tonet larta, të paktën nga pamjet që ne po shohim dhe që janë tashmë në ekran, dhe duket pra që ka një lloj tensioni. Po, pati dhe një moment ku zoti Valteri tentoi të gjuante të godiste zotin Gjiknuri, por u afruan edhe deputetë të tjerë dhe persona të tjerë të cilët në fakt e qetësuan disi situatën që me sa duket ka agravuar që prej diskutimeve që kanë pasur në sallën e seancës plenare. Nuk di mende se cila është arsyeja, ne u interesuam, pyetëm në fakt edhe zotin Valteri se cila ka qenë arsyeja e këtij tensioni, ai ka mohuar që të thotë një arsye momentalisht, duke quajtur një debat të momentit, por gjithsesi kjo mbetet në fakt edhe për të zbuluar edhe më vonë nga reagimet që mund të kenë në fakt ose jo secila palë. Por gjithsesi, Aida, ashtu siç e theksova, jo pak e tensionuar ka qenë situata edhe duket në fakt Lesiana edhe si kërcënim. Kemi parë po. Nuk di të lexojmë paktën gjuhën e trupit, por duket edhe si kërcënim, të paktën nga se ne arrim të kuptojmë. Ndërkohë në këtë moment zoti Gjiknuri nuk është në parlament. Jo, është larguar nga ambientet e parlamentit dhe pikërisht në momentin që ka dalë nga salla e seancës plenare dhe për të shkuar në ambientet e jashtme të rrethimit e ka ndaluar zoti Valteri në dukje për të sqaruar diçka, por gjatë diskutimit, ashtu siç e kemi parë edhe nga pamjet, ka pasur një moment tensioni që u ndal në fakt, nuk agravoi edhe më tej pas ndërhyrjes si patën edhe nga personat e tjerë që ishin aty afër. Ja ku jemi edhe një herë me këto pamje të cilat e tregojnë qartësisht tension apo diskutimin me tone të larta mes pra zotit Gjiknuri dhe zotit Valteri, po e shohim edhe një herë. Më pas largohet deputeti dhe kthehet sërish ku ka patur një tentativë për ta qelluar pra zotin Gjiknuri gjatë ditës së sotme, i cili e sqaron, pra e sqaron diçka rreth pra situatës për cilën ata po bashkëbisedojnë në këtë moment. Tani siç duket ka parë dhe shoferi i zotit Gjiknuri situatën, ne për këtë arsye del pra nga makina, ne po e shohim në këtë moment. Kjo është momenti kur deputeti Valteri, i cili her pas here ka përdorur dhe një gjuhë jo korrekte, kthehet sërish. Diçka ka thënë zoti Gjiknuri dhe është momenti kur zoti Gjiknuri e kap nga duar për ta larguar, pra për ta larguar zotin pra Valteri, i cili siç po thoya edhe pak më herët ka patur edhe herë tjera pra momente kur ka shpërthyer me një gjuhë jo korrekte në parlament. Gjithsesi kjo është tjetër situatë. Drejtohet gjithë tension, këto janë pamjet e deputetit që bëndet fortin në fakt në këtë momente. Me ta të shkoj pak të Klesiana Omeri, sepse video është në faqin tonë zyrtare shqiptare.com dhe mund komentohet, mund të interpretohet, sa ko nuk ka zë, sigurisht dhe komenti është individuale. Klesiana, rikthehem sërish te ty pasi kemi rezauruar këtë pjesë, asaj se çfarë ndodhi jashtë parlamentit. Po, ajde, momentalisht seanca plenare është ndërprerë për disa minuta, janë ndërprerë në fakt dhe diskutimet për reformën zgjedhore, pikërisht ato diskutime të cilat kanë marrë dhe çështjen më të rëndësishme të ditës, ndërkohë do ndjekim një prononcim të zotit Valteri. Po, drejtohemi. Mbi atë çfarë ndodhi jashtë seancës. Dalum shumë dini para. Valteri jemi shumë mirë këtu. Nuk do të kusë nashkë shumë. Nuk ndodhi asgjë, provokimet e zotit Gjiknuri me çunat problematik që është mësuar, as më hyn dhe as më vjen fare ndërmend. Ju shkuat tek ai dhe jo ai tek ju, çfarë ndodhi? Unë nuk jam idiot që të dal nga seanca plenare ti drejtohemi deputeti, më telefonoi duke më kërcënuar, duke më thënë nuk më njihni mua, mos u merrni me mua personalisht, për fjalën time kujt
ku them që Zoti Gjiknuri është në pazar të plot me bandat, me krimin dhe me opozitën jashtë parlamentare. I bëj thirrje Gjiknurit dhe Ramës ta tërheqi këtë qembir qeni nga kërcënimet që bën kështu, sepse shtëpia ime dhe familja ime e kemi provuar me kohë se si dim t'i bëjmë gjërat dhe me mbeturina që nuk i na bëjmë pisë dhe këpucët nuk merremi. Kështu që me pushk në parlament prap? Si ta duan, në parlament, jashtë parlamentit dhe kudo, dhe në hënë që Zoti Gjiknuri me një Valter nuk merret dot, sepse i kemi dhënë provat dhe dim t'i japim provat që se si i trajtojmë mbeturinat. Nuk mund të krahasojmë Ahmet Zogun me një pler, me një hajdut që ka vjedhur mbi 100 milion euro në Ministrinë e Energjetikës dhe që vjen guruja ja merr nga 5 milion sa herë vjen i takon gruan. Faleminderit. Edhe ju rrin tryezme të prapë? Unë nuk rrin tryezme të, nuk më keni parë ndonjë tryezme të dhe sa herë kam qenë pjesë e debateve me të e kam sulmuar siç duhet dhe siç duan gjithë shqiptarët. Shikoni sondazhet, kjo mazhorancë parlamentare me fekale të tilla do të përfundojë dhe me 30 mandate. Do të jepni votën sot për Kodin Zgjedhor? Vota ime është kundër dhe grupi demokrat ka qenë kundër Kodit Zgjedhor, po me paratë e Gjiknurit jam bler dhe deputetë të tjerë që do kalojnë Kodin Zgjedhor. Faleminderit. Çfarë provash keni për këtë? Çfarë ju tha konkretisht Zoti Gjiknuri? Ky parlament mbahet me njerëz të cilët kanë vjedhur shqiptarët dhe kanë përvetësuar të gjitha fondet e shqiptarëve, taksat e shqiptarëve, ku prokuroria dhe SPAK-u po i heton me ne. Cilët janë deputetët e bler? Kjo është një akuzë shumë e rëndë. Deputetët e bler janë gjithë ata deputet që do t'i verifikoni ju më vonë që kanë kaluar Kodin Zgjedhor. Ju faleminderit. Klesiana, duket sikur e gjithë kjo situatë ka kaluar pra jo në gjuhën e deputetëve, por ka kaluar personale. Zoti Valteri pretendon se paska qenë Zoti Gjiknuri, i cili i ka thënë pra se ti nuk më nje, duket pra është një gjuhë, të paktën nuk është gjuhë institucionale e deputetësh, megjithatë do duhet ta citojmë, ta sjellim fakt në vëmendje, ti nuk më nje, mos u merr me mua etj. Që Zoti Valteri pretendon se ka qenë pra kërcënimi i Zotit Gjiknuri për të. Kështu apo jo? Aida, në fakt, edhe para se të dilte në deklaratë Zoti Valteri, nga personat në fakt që ishin afër të dyja palëve, mësuam se ka qenë pikërisht deklarata e Zoti Valterit në sallën e seancës plenare, ku ka hedhur akuza për Zotin Gjiknuri, që më pas ka bërë që Zoti Gjiknuri ti drejtoj një telefonat Zotit Valteri. Në fakt, këto pohoi edhe deputeti i opozitës parlamentare, në fakt me një gjuhë shumë emocionale pas debatit dhe momentit të tensionuar që pati me Zotin Gjiknuri, ai pretendon se është kërcënuar ai dhe familja e tij për shkak të një fjalimi, po në telefon, në një telefonat që pretendohet se Zoti Gjiknuri ka bërë me Zotin Valteri, ku ka kërcënuar atë dhe familjen e ti. Në fakt, ishte shumë emocional ky reagim i Zotit Valteri, i cili theksoi se nuk do ta lejoj kurse si, jo vetëm Zotin Gjiknuri, por askënd të arrijë në nivele të tilla, duke kërcënuar atë dhe familjen e ti. Në fakt, pati akuza të forta edhe për deputetet e opozitës parlamentare, të cilët si pas ti janë të shitur shumica prej tyre, pas si pritet që të votojnë pro ndryshimeve në Kodi Zgjedhor ditën e sotme. Kjo mbetet ende për tu parë, por ai garantoi që vota e tij dhe e grupit demokrat në kuvend do të jetë kundër këtyre ndryshimeve në Kodin Zgjedhor. Ky ishte edhe reagimi në fakt dhe pretendimi i Zotit Valteri. Sigurisht do duhet të dëgjojmë edhe reagimin e palës tjetër për të bërë një panoramë më të qartë të këtij debati dhe momentit të tensionuar, dhe nëse vërtet qëndrojnë ato akuza të rënda në fakt që hodhi Zoti Valteri jashtë sallës. Kur Zoti Gjiknuri në këtë moment është larguar, Klesiana, dhe ke tentuar që të merrni një prononcim nga Zoti Gjiknuri për të kuptuar se çfarë realisht ka ndodhur? Po, në fakt ai dha, por Zoti Gjiknuri është larguar dhe nuk pranon të jap asnjë lloj reagimi, të paktën deri më tani në këto momente që ne flasim sa i përket këtij debati dhe kësaj çështje, këtij momenti të tensionuar që pati me Zotin Valteri. Gjithsesi, ne do tentojmë sërish të marrim një reagim, qoftë edhe për kërcënimet e pretenduara nga ana e tij për Zotin Valteri, të pohuara nga vetë deputeti i opozitës parlamentare Aida. Do të flasim pak edhe për thelbin e gjithë, që do thotë, sa vota do duan gjatë ditës së sotme? Deklaratat e një pjesë të opozitës parlamentare kanë lënë të kuptojnë se votat janë për bërë këto ndryshime jashtëzakonisht të rëndësishme. Ndërkohë sillen me disa detaje, për shembull Zoti Valteri tha vota ime është kundër. Ne e kemi ndjekur, pra vetëm pak momente më parë. Ali Madhi po ashtu, pra bëjmë një analizë të asaj se çfarë realisht
kemi arritur të kuptojmë Rudina Ajdari, po ashtu është kundër, sepse kuptojmë nga fjalimet dhe shpersoni që ka bërë që të ndërpritet seanca pas pra toneve të larta dhe pas thirrjeve që ja ka bërë në parlament duke tentuar të bllokojë edhe foltorën, që detyroi zotin Ruçi për 15 minuta të marrë pushim gjithë seanca. Po, Aida, në fakt, mazhorancës për t'i kaluar këto ndryshime në Kodin Zgjedhor i duhen plot 84 vota, 74 deputet janë të mazhorancës, kështu që rrjedhimisht i duhen të binde edhe 10 deputet nga opozita parlamentare për të votuar pro këtyre ndryshimeve në Kodin Zgjedhor. Ndërkohë, kjo mbetet për t'u parë në fakt nga dy grupet e tjera parlamentare, zotini Imet Musaj, por edhe deputetet mund stoi ku së bashku me grupin e tij parlamentar nëse do ta japin apo jo votën pro këtyre ndryshimeve të Kodit Zgjedhor. Si zoti Murrizi edhe më herët në fakt ka deklaruar se vota e tij dhe grupi demokrat, pohuar kështu edhe nga deputeti Halit Valteri, do të jetë kundër këtyre ndryshimeve, por duket se mazhoranca nuk do ta ketë shumë vështirë Aida, pasi deputeti Nimet Musaj së bashku në fakt në emër të grupit të tij parlamentar foli ditën e premte në komisionin e ligjeve dhe theksoi se do të votojë pro këtyre ndryshimeve në Kodin Zgjedhor. Tashmë mbetet edhe një tjetër grup parlamentar që është ai Edmond Stojkurt për të parë nëse do t'i ketë votat e nevojshme që i duhen mazhorancës për t'i kaluar këto ndryshime. Do t'a mësojmë në fakt në fund të seancës, ku të përfundojë gjithë procesi, pasi kemi mësuar që votimi do t'jetë në mënyrë të fshehtë, me flet, ashtu siç është bërë gjatë gjithë kësaj periudhe. Mas kjo në fakt e marrë për shkak të COVID-19 dhe do të mësojmë në fakt dhe kush do të jenë deputetët të cilët kanë votuar kundër, por edhe ata pro, nëse mazhoranca do t'i sigurojë apo jo 84 votat që i duhen për t'i kaluar këto ndryshime në Kodin Zgjedhor. Po Aida. E kuptoj. Ndërkohë ne do të presim dhe do të shohim se çfarë do të prodhojë çka sfikatur sot përveç ulërimave apo zërit të ngritur të Rudina Hajdarit sot në sallën e parlamentit për sa i përket fjalimeve që janë mbajtur. Në fakt, deputetet e mazhorancës mbajtën të njëjtin qëndrim Aida kur theksuan se sot është një ditë historike sa i përket ndryshimeve në Kodin Zgjedhor, por edhe në procesi se si do të realizohen zgjedhjet në Shqipëri. Kjo gjë u pohua nga zoti Gjiknuri, deputeti Alket Hyseni, por edhe vetë kryeparlamentari Gramozru, i cili e nisi me një fjalim të tillë këtë seancë plenare. Por ajo është fakt ka spikatur, ka qenë reagimi i opozitës parlamentare, që ka qenë më i jashtëpërse zakonisht pikërisht për këto ndryshime në kushtetut. I referohemi jo vetë vetëm momentit të tensionuar që ne raportuam në report televizion me zoti Gjiknuri dhe Halit Valteri, por edhe këmbgulljes së zonjës Rudina Hajdari për mos i votuar ditën e sot me këto ndryshime në Kodin Zgjedhor në këtë seancë plenare, të paktën jo me atë propozim që ka bërë momentalisht Partia Socialiste për hapjen e listave, madje ashtu siç e kemi ndjekur pati dhe një moment ku bllokoi, tentoi të bllokonte edhe foltoren e Kuvendit të Shqipërisë. Momentalisht seanca është ndërprerë, pritet të rinisë me po të njëjtat diskutime, duke qenë se për anëtarët e KQZ-s nuk do të ketë diskutime, do të jetë vetëm një proces votimi në fund të seancës parlamentare. Faleminderit për këtë komunikim, Lesiana. Ndërkohë do të jemi ndihmë në regjistër, kemi edhe një herë deklaratën e deputetit Valteri. Nuk ndodhi asgjë, provokimet e zotit Gjiknuri me çunat problematik që është mësuar, as më hyn dhe as më vjen fare ndërmend. Ju shkuat tek ai dhe ju ai tek ju, çfarë ndodhi? Un nuk jam idiot që dal nga seanca plenare ti drejtohemi deputetit, më telefonoi duke më kërcënuar, duke më thënë nuk më njihni mua, mos u merrni me mua personalisht për fjalën time ku them që zoti Gjiknuri është në pazar të plot me bandat, me krimin. Ndërkohë, teksa po flet Halit Valteri, i cili e akuzoi vetëm pak më herët zotin Gjiknuri se ka kërcënuar pra me banda në telefon etj etj, të cilat i ndoqëm. Pamjet na çojnë edhe një herë tek zoti Gjiknuri, i cili po kthehet. Nuk e din nëse do të jenë pra gazetarët që do t'i drejtohen, duhet kuptojmë diçka çfarë ka ndodhur, duhet ketë një fjalë zoti Gjiknuri për atë se çfarë ndodhi dhe për akuzat e rënda. Klesiana. Gjusi mbaj pak? Punësa. Ashtë i vje kejse... Êshtë fatkesi që të bëjmë histori gjëra që janë krejtë ordinere. Ju e njini personin tim, unë gjëra të shpre publikisht. Janë qëndrime politike, s'ka asgjë personale. Kështu që çdo gjë tjetër është thjesht insinuata e njerëzve që janë aksidente historike dhe është për t'i dhënë rëndësi vetes tyre. Valteri thotë që e keni kërcënuar, e keni telefonuar.
Po pse do ta kërcënoi Valteri? Po pam që e pritet aty jashtë. Po kërkua ti shpjegime, a telefonuar apo? Një deputetët dhe komunikojnë tash. Valteri ta gjej veten e tij, unë nuk jam këtu as për të merrem me Valterin. Në fund fundit thash, këto janë çdo parti ka qendrimet e saj politike, unë nuk e di çfarë qendrime ka zoti Valteri, por më vjen keq që debati i rëndësishëm për ligjin të kaloj në gjëra personale. Është ashtu me Halit Valteri. Ska e rëndësishme është këtu, unë akuza personale kam dëgjuar nga të gjithë. Ash, më vazhdimisht jam marr. Kush është në politikë ka akuza personale? Më gjeni njëri që ka një lloj peshe. Dhe unë akuza personale. Nuk merrem tash me historitë me çfarë i thash unë zoti Valteri, po çfarë tha zoti Valteri? Po çfarë i thash? Unë kërcënoi njëri. Ajo si duket disa njerëz janë mërzitur me ndryshimet e ligjit zgjedhor dhe nuk dinë të kontrollojnë emocionet e tyre. Kaq. Por e rëndësishme është sot po ndodh një gjë e madhe, po kalon ligji i zgjedhor që jep mundësi hapjes listave që besoj dhe zoti Valteri e tjerë kanë kërkuar më kohë. Valteri u shpreh se janë bler deputetë opozitës parlamentare për të votuar. I ka votat mazhorancës. Ti denoncoj? Po i ka, ata që jam. Okej. Okay. Ambrim ambaka? Ma jep mundsi. Zoti Gjiknuri është distancuar nga e gjitha ajo lloj situata apo akuzat e forta, duke u mjaftuar që ju e njihni zotin Valteri dhe sot është një ditë e rëndësishme dhe ne presim që të votojmë një kohë që është jashtëzakonisht i rëndësishëm për shqiptarët. Kështu besoj. Po, ajda në fakt, zoti Gjiknuri pohoi se ka pasur një komunikim me zotin Valteri, por mohoi që ta ketë kërcënuar ose të ketë pasur arsye personale për këtë debat që ndodhi jashtë seancës plenares. Ai në fakt e theksoi se zoti Valteri ka pasur akuza ndaj tij, por sipas zotit Gjiknuri, çdo person që është në politikë ka akuza dhe nuk e ka marrë personale. Në fakt, zoti Gjiknuri pretendon se ka qenë një debat i nisur nga zoti Valteri. Se pranon gjithashtu se ka pasur, ishte ai në fakt që e priti jashtë seancës plenare, aty ku u pati dhe një moment tensioni në të cilën e ndoqëm. Sa i përket faktit dhe akuzave se ka deputet të opozitës parlamentare, të cilët janë bler nga mazhoranca për shkak të votave, zoti Gjiknuri ka ftuar pikërisht këta deputet që i bëjnë këto akuza për t'i denoncuar dhe për t'i treguar më konkretisht këto raste ai. Pra, ne kemi dy momente. Vërtet ka patur një përplasje, një lloj debati mes pra zotit Gjiknuri dhe Halit Valterit, por nga ana tjetër, ndryshe nga Halit Valteri, i cili ka deklaruar se është kërcënuar nga zoti Gjiknuri e ka shkuar më tej në çështje personale, zoti Gjiknuri është distancuar vetëm pak çaste më parë, duke thënë se ne kemi komunikim, pra, duke na konfirmuar që ata kanë folur në telefon, sepse deputetët flasin me njëri-tjetrin, por nuk ka pra çështje të cilat kanë bënë me kërcënimin, ndërsa e njihni zotin Valteri, i cili do të e ka hedhur pra tek çështja e protagonistit që do të bëj apo të fitoj pikë në situata të tilla, duke i kujtuar dhe të shkuarën, pra të kaluarën e tij. Sigurisht besoj mbyllet kjo çështje këtu, për sa i përket debatit me spalve, tashmë çështja është se si do të shkoj pra brenda parlamentit dhe kush do të jenë persona të cilët do të votojnë pra pikërisht për të bërë votat e nevojshme që janë 84 nga opozita. Sigurisht që deri tani duket një situatë e cila është tensionuar, po të marrim në konsideratë faktin që ne jemi së bashku në këtë komunikim për shkak se është ndërprerje seancave 15 minuta si pasojë veprimeve të Rudina Hajdarit e cila deklarohet kundër dhe qëndrimin e saj ne e kemi parë edhe më herët. Ndërkohë, teksa të përshëndes Tesiana edhe një herë dhe nëse do të ketë një deklaratë sigurisht që do të rikthehem. Te këtu unë do doja që mendimin e regjisë, ndjekim pak atë se çfarë tha zoti Gjiknuri fillimisht, vetëm pak çaste më parë dhe do të jetë pra edhe deklarata e zotit Valteri për t'i patur të dyja së bashku dhe për të cilë në vëmendje atë se çfarë soli pra, çfarë standardi fundi a komunikimi ka me spalve dhe çfarë ka sill këtë lloj konflikti. Nëse është kërcënuar nga zoti Gjiknuri me banda e me tjera sikurse pretendon zoti Valteri, gazetarët e kanë pyetur nëse ka prova pikërisht për këtë gjë, por nuk është marrë një përgjigje, nëse si çojmë nëse do të vazhdojë dhe më tej apo do të jetë një çështje konsumi e ditës së sotme, duke qenë se zoti Gjiknuri pra është distancuar nga gjithë kjo situatë, duke i dhënë rëndësi asaj se çfarë do të prodhoi situata brenda parlamentit. Por që ka patur tension askurse më hon, ja ku është, kemi parë dhe emocionet e zotit Valteri, kemi patur qendrimin e zotit Gjiknuri që u largua për të rikthyer dhe për të sqaruar mbar opinionin publik. Do ta kemi pra ndoshta edhe fjalën e zotit Gjiknuri, e kam gati në këto momente. Është fatkeqësi që të bëjmë histori gjëra që janë krejt ordinere. Ju e njihni personin tim, unë gjërat i shpreh publikisht.
janë qëndrime politike, s'ka asgjë personale. Kështu që çdo gjë tjetër është thjesht insinuata e njerëzve që janë aksidente historike dhjesht për të dhënë rëndësi vetes tyre. Valteri thotë që e keni kërcënuar, e keni telefonuar. Është vërtet? Po pse do ta kërcënoj? Po pam që e pritet aty jashtë. Po kërkuat ju shpjegime, a telefonuat? Një deputetët dhe komunikojnë. Tash Valteri ta gjej veten e tij, unë nuk jam këtu as për të merrem me Valterin. Në fund fundit thash, këto janë çdo parti ka qëndrimet e saj politike, unë nuk e di çfarë qëndrime ka zoti Valteri, por më vjen keq që debati i rëndësishëm për ligjin të kaloj në gjëra personale. Ska për çështje personale, akuza personale. E rëndësishme është këtu, unë akuza personale kam dëgjuar nga të gjithë. Ashtu, vazhdimisht jam marr. Kush është në politikë ka akuza personale? Më gjeni një njerëz që ka një lloj peshe. Dhe unë nuk merrem tash me historitë me çfarë thash unë zoti Valteri, po çfarë tha zoti Valteri? Po çfarë i tha zoti? Kërcënoi njerëz. Ajo si duket disa njerëz janë mërzitur me ndryshimet e ligjit zgjedhor dhe nuk din të kontrollojnë emocionet e tyre. Kaq. Por e rëndësishme është sot po ndodh një gjë e madhe, po kalon ligji i zgjedhor që jep mundësi hapjes listave që besoj dhe zoti Valteri e tjerë kanë kërkuar më kohë. Valteri u shpreh se janë vlerë deputetë të opozitës parlamentare për të votuar. I ka votat mazhorancës. Ti denoncoj, po i ka, ata që jam. Okej. Ti denoncoj, ka thënë zoti Gjiknuri, në rast se zoti Valteri pretendon nëse janë vlerë pra 10 votat, janë vlerë deputetët për ditën e sotme.